Mirë se vini në të ardhme, një të përgatitur të ashma për ndryshima. Eksperienca të reja të shumëta do të jenë rrugën tuaj, do të jeni të gatshëm për të ndryshuar, do të arrini qëllimin e vërtet në jetë, në të kaluar ndoshta jeni ndjerë si jashtë teme, por tashmë jeni shumë të qartë se çfarë do bëni dhe ku do shkoni. Tashmë më parë jeni marrë me familjen tuaj dhe me shtëpinë, tani do të merreni edhe me punë të tjera. Jeta ju duket sikur ka ndryshuar jashtë masë dhe kjo do të përfshi takime me grupe të njerëzve dhe marrëdhënie ose gjëra që kanë të bëjnë me punën, të cilat do të jenë shumë emocionuese për ju në këtë kohë. Do të keni parasysh që shenja e gaforrës do më shumë gjumë se sa njerëzit e zakonshëm dhe ka lidhje me shtëpinë, pra shtëpia është një vend i mrekullueshëm për njerëzit në shenjën e gaforrës. Tashmë do të keni punë, komunikime, do të përpiqeni për t'i kuptuar proceset e punës, ndoshta do t'jeni të disponuar shumë takime me njerëzit e tjerë, do të shfaqen përgjatë kësaj periudhe. Doni që doni më shumë liri, doni që të punoni, ndoshta të ndryshoni këto planat. Është kjo aspekti që tashmë do më thoni jeni pak i shqetësuar sepse nga ndryshimet, por gjithsesi kjo është vetëm e përkohshme. Kjo është një kohë shumë e mirë në fakt, do të përfshi këto studimet, interesat që kanë të bëjnë me mjedisin ose për ata që studiojnë ndoshta fizik, metafizik ose ndoshta personat të tjerë që kanë aktivitete të ndryshme dhe kjo ka lidhje me qëllimin tuaj në jetë. Pra ju do të keni fokusin tuaj për të zgjidhur situatën e punës. Pra do të vendoseni në këtë punë për qëllimin tuaj të vërtet. Ka ndryshuar kohët e fundit, pra dhe besimi juaj ka ndryshuar, gjëra që keni besuar më parë tashmë nuk kanë asnjë vlerë. Koha ka ndryshuar, gjithashtu dhe veshja, ndoshta dhe mënyra se si ushqeheni, mënyra se kujdeseni për shëndetin ka ndryshuar. Është koha të shfrytëzoni këto mundësi të reja që do paraqiten, ju jeni në rrugën e duhur. Mos merrni parasysh atë shqetësimin që keni kaluar, sepse tashmë ajo periudhë së shkuarës ka kaluar dhe nuk kthehet më dhe ju nuk keni pse të keni më ato kujtime, pikëllime ose çështjet e së kaluar, ose tashmë shikoni përpara, ecni përpara, të keni synimet freskës atë reja dhe shikoni të ardhmen me pozitivitet. Dëshira për të marrë vendime tani është e madhe, iniciativa, doni të bëni patjetër gjëra të ndodhin, këto do të jenë në javën e fundit. Arritja e çështjeve që doni, energjia fizike dhe mendore është e mirë. Ndoshta konkurenca në punë, jeni të vetë motivuar, e përballoni çdo gjë shumë mirë, zgjidhni problemet. Mos nxitoni në këtë kohë, merrni gjërat ka dalë, sepse impulsiviteti nuk është i mirë gjithsesi. Edhe shpejtësia, ecni avash. Aktivitetet, ndoshta sporti, është një nga gjërat që mund të ndiqni në këtë kohë. Ndoshta ju doni që të ndryshoni gjërat me shpejtësi, po problemi është me autoritetet, problemi është që duhet të bëni durim dhe gradualisht do shkoni në këtë fazë. Gjasa që të jeni pak të ftohur, po nuk është një problemi madh, kjo zgjat shumë pak. Kjo situata sigurohuni që të ushqimi të jetë i mirë, kujdes mos ftoheni. Ka të bëjë mund duket më grykët dhe hundot kjo influencë. Para do të vinë të kju, financat janë shumë mirë, vinë këto të ardhura në kuleton tuaj, ndoshta kjo mund tjetë që këta borxhlit kthejnë borxhet ose zgjidhet një çështje personale e parave në këtë kohë. Dhe do t'i kurseni lekët, do t'i numroni mirë, deri në qindarkën e fundit.
Personat besoj që kanë pas probleme me çështjet e dashurisë, në fund të muajit do të pajtohen, do ta zgjidhin çështjen, do të bëjnë kompromis, do zgjuar, domethënë do të kuptojnë që është më mirë që të rrim bashkë sesa të ndahen. Do t'i trajtoni problemet dhe çdo që do jetë më shumë se mirë, domethënë shumë mirë. Në këtë kohë është të gjitha dashurit që janë të vërteta, që keni bërë gjithë zemër për njëri tjetrin, pa interes do kalojnë. Ndërsa dashurit të cilat janë me interes, është e vështirë të kalojnë këtë kohë, pasi është një kohë sprove. Unë ju uroj suksese, unë do kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante. Deri atëherë ju uroj të keni shumë fat.